Në Maqedoni, partia VMRO-DPMNE ka shënuar fitore të dyfish në zgjedhjet e parakohshme parlamentare dhe presidenciale. Pas numërimit të 99.1% të votave nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor, kjo parti ka 61 vënde në parlament, e ndjekur nga LSDM me 34 deputet dhe BDI me 19. Si pas KSZ-s, në këto zgjedhje votua 1.1 milion votues me një pjesëmarrje prej rreth 64%. Por partia më madhe opozitare maqedonase, Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë, njoftoi se nuk do të njohë rezultatin zgjedhor, për shkak të manipulimeve të shumta dhe presioneve ndaj votuesve nga kryeministri Nikola Gruevski. Kryetari i LSDM-s, Zoran Zaev, kërkoi formimin e një qeverie teknike e cila do të organizojë zgjedhje të lira dhe të drejta. Ndërkohë kandidati i VMRO-DPMNE, Gjorgje Ivanov, do të vazhdojë të jetë president i vendit pasi fitoi me 55% të votave përballë rivalit të tij, Stevo Pendarovski. Misioni monitorues i zgjedhjeve të OSBE-ODIR ka publikuar raportin lidhur me zgjedhjet parlamentare presidenciale, pak pas rezultateve të para. Në raport lexohet se zgjedhjet e 27 prillit janë administruar në mënyrë efikase dhe janë zhvilluar në atmosferë të qetë, por gjatë periudhës parazgjedhore nuk u plotësuan detyrimet kryesore, ndaj OSBE përfshirë këtu dhe ndarjen e shtetit nga partia, krimin e kushteve të njëjta për gar, pavarësinë e mediave dhe saksinë e listës zgjedhore. Vëzhguesit ndërkombëtar kanë vërejtur një anshmëri të dukshme të shumicës së mediave në favor të partisë në pushtet dhe kandidatit të saj për president, si dhe raportime negative për opozitën. Ata gjithashtu kanë shprehur keqardhje për vendimin e partisë maqedonase në opozitë LSDM për të mos pranuar rezultatin zgjedhor.